Mesila niset a priori dhe thot që ai le të bëj çfarë duhet për veten e vet, po si kryeminist na përfaqëson të gjithëve, po unë nuk e di çfarë bëri keq deri tani atje që shkoi në Istanbul, në Ankara. Unë ta thash më duket, nuk thash unë që pse nuk shkoi në Ankara. Që shkoi atje. Ajo që thash është nuk mundet të vazhdosh të krijosh ndjenjën e kashillëkut se unë po merrem me këtë dhe ndërkohë të hedhësh goditje ndaj Bashkimit Evropian apo ndaj vendeve të Bashkimit Evropian, ashtu siç të thash dhe tjetrën kur ishte në krame Vučići, nuk mund t'i quaj dot liderëve të Kosovës. Po prit më tani se do të thënë pra, kjo mënyra, qëndron sepse është e njëjta teknologji, është e njëjta strategji dhe strategjia. Po do të thotë edhe bëhet servit. Po tani ça, i bie që Bashkimi Evropian dhe Brukseli është i dobët. Jo, nuk është për të dobët. Meqenëse është krah, është Bashkimi Evropian është gjë tjetër, është një derë mbyllur dhe po godet dhe po krijon poli tjetër sepse është një derë mbyllur. Po sepse nuk u hap pra, nuk ka më negociatat për 30 ditë rada si. Shiko, nuk është derë mbyllur për Edi Ramën dhe mezi po presin që të vi Basha edhe do hapin derën. Kjo po kush të thotë këtë gjë? Domethënë ajo është gjën. Ajo është një derë e cila un di të them, ai babu dushi, di të them që në vitin 2013 që janë të brendshme tona. Tre kushte që ta hapeshin dhe sot në vitin 2020 janë 15 kushte që ta hapen. Edhe me kontributin tuaj janë 15. Jo, nuk jemi me kontributin, jemi me kontributin e atij i cili sot ka zhbër të gjithë shtetin. Më fal, ke pas gjykatë në kushtetuese? Edhe me kontributin tuaj ke 4 vite pa bërë gjykatë kushtetuese Albani Dushi. Jo, nuk është kjo. Jo, kjo nuk është logjik. Kjo nuk është logjik. Kjo nuk është logjik. Ne do të thotë që ndodhi Kapitoli Hill. Jo, jo Albani, jo Albani. Kjo është krijosh alibin diktatorit. Kjo është krijosh alibin diktaturës. Kjo është absolutisht kështu. Nuk është fare që ti në një moment kur flasim për legitimitet, nuk funksionon një diktaturë me sila. Si? Unë shikoj një vend që nuk funksionon, jo diktaturë. Jo, jo. Diktaturën e shikoni ju. Ta themu sepse është. Është sepse ti e din që demokracia funksionon në bazë të ekuilibrit pushteteve. Këtu nuk kemi ekuilibër pushtete. E prishët, më e prishët, ikën nga parlamenti. Po si më e prishët ne zotri kur ti e mban mend mirë që dolën të gjitha llojet e përgjimeve ku tregoheshin se si ishte marrë pushteti. Dhe nuk u vendos në asnjë moment asnjë nga ata cilët ishin kishin çbër dhe kishin shtrëmbruar vullnetin e zgjedhjeve. Ti e di shumë mirë, tani mos më fol me këto me këto gjuhë se ne e dim shumë mirë Albani që kjo është mënyra se si ta mbyllëshgojnë njeriu. Ti nuk flet dot me mua me këtë gjuhë sepse kjo nuk është gjuha me cilën do debatohen ty njerëz se këto cilët kanë argumente. Dhe argumentet janë këto. Argumenti është shumë i thjeshtë. Argumenti është shumë i thjeshtë. Nuk është kjo historia. Në Shqipëri sot ti nuk ke më ekuilibër pushtetesh. Ti ke një gjykatë kushtetuese e cila shoqëror që u ngrit mbas ditët e ditës. Si më kush ishte kontributi i kush ishte kontributi jon gjykata kushtetuese që u shkri apo gjykata e lartë? Apo pse ti çosh ti që vetëm? Pasoi reformës dhe ju dha kontributin që gjërat mos shkonin në fat. Jo, mos zotri, ti nuk mund shikosh dot vetëm tek ai që e ka psuar. Vazhdo të e thua që ikën nga parlamenti. Po pse ikën nga parlamenti? Pse ikën ato nga parlamenti? Pse ikën nga parlamenti? Ikën kot se ju tek një ditë. Jo, mos zotri, sepse ishte nuk mundesh opozitat vazhdon të ishte fasad dhe të mbronte sigurisht e sistem demokracie. Mos u merë se qëfarë ndodhi, jo më jose nuk është ashtu se se ka kërkuar, i ka kërkuar të huajt, dhe ishte një nga kushtet për të hapur negociatat, dhe nuk është kjo historia se si e të regon ti. Absolutisht ishte sigurisht do mbeteshin në brenda procesit, sepse ishte një ndër 15 kushtet dhe do duhet që të bëhesht ajo reformë zgjedhore. Dhe jo të grisej, basi u bën tavolinë, shkoj dhe të grisej në parlament kushtetuta, siç nuk ka ndodhur asnjëherë në këto 30 vite të tranzicion. Kështu që kemi ndërprerje publicitare dhe rikthehemi më një herë, po Erdogan apo BE, ky është debati. Rikthehemi më një herë.